Bashkë, ku takoheshin? Takoheshim ashtu. Një herë mirë. Një herë mirë kur? Kur u martua? U martua. Yyy, kush e di ç'keni bërë ju? Tani jeni të dy në shtëpi. Të dy. Bëni gjë? Një në muaj. Bën qef sa intra. Pse mi ça ndodh në pleqëri? Da ke. Nuk ke fuqi. Ke fuqi. S'ka mu, po s'ka dhe fuqi. Kam. Ta e këtë? How are you? Shu ta e? Apo, Hi. apo kështu me këtë? Hello. How are you? Ah, ka kopela. What? Kopela, që thoni vaj, vajzë, si ty. Girl. Nga- Kopela mu. Kopela mu, eh. Ah, gori mu. Po si je moj, se jam shqiptare. E pa ti. Ga e. Kush janë këto? Hajde, hajde këto. Lopa, lopa. Bravo. Lopa. Nga jeni, si shqiptare. Unë nga Strapari jam. Bravo. A di Po, pse i shqip. bëra? Jo, jo, ti më fole tha. Hello. E thash do bëj sikur jam e huaj. Bravo. Si je moj? Mirë, mirë. A lodhesh? Lodhemi. Ja kam ardhur tek ju dhe kafen e Bravo. parë po e pi me ju. Bravo. A janë Të vërtet lutem. kush janë më të mirë, gratë apo burrat te nga Përmeti? Nga Përmeti? E. Një lloj janë. Çik më të mirë. Janë e gratë. Gratë janë çik më të mira. A? Më punëtore. Më punëtore. Po Me burrat? një kotire. Ja, burrat janë të besës. Të besës, E, nuk janë kështu, që si themi ne, kurvar. kurvar. E, kurvar që vete me të tjerë. Po ku ka burrë që s'vete me të tjera mi? Edhe gra ka. A s'ka vajtur ai burri tënd mi? Oqi. Oj, që repile. Oj, që... Po gruaja, ti kjo se tani me për shqip. Ha. Ti, ai, po dua unë, je me mua. Mhm. Po dua unë, nuk u vjen. Po Edhe do ti, pra gruaja e ka fajin. E, gruaja ka fajin. Po edhe ai e ka fajin që të shef ty. E. Ku e ke burrin? E, burri ka shtëpi. Po jam me lopë, pa e ka shtëpina. Të më vinje, po e kam la. A mendon që nuk të ka tratuar asnjëherë? Asnjëherë, E ke gabim. Oqi, asnjëherë. e pas ke burrin palikari. E ka. Jo ne, Ha. në atë kohë nuk kishte e punë në ne. Ja, mi sa atëherë bënin. Rallë, rallë, Ku rrallmi? rallë, nuk i qenë të fshehta ato gjëra. Të fshehta. E, po tani fare. Pas mullarit. Pas murit. Pas murit. Nga i kulopa. Ku shkon e kullot? Ja, ani ma tani. Jo, jo, nuk e, nuk e ka si makinë. Çfarë shef tek telefoni? Atje gjëja, she këtë Facebooku shkruaj, unë s'di, s'njoh. Facebooku. E, në njëra. Mos i flet ndonjërit, mo. Ja, s'kam. Po ata sa di vjet. Unë kam, dëgjoj, vajzën, djalin e madh e kam 50 vjet. Ë, të dyti e kam 43 vjet. Këtu e ka dy kam dafinë, një çupën e kam në Austri, në Australi, që thash kam kopjellën sa ty. Mhm, sa mirë. Edhe tjetrin, djalin tjetër e kam në Austri. A është martuar vajza? Martuar me dy fëmijë. Atë bujnë e kam marrë nga Kiparoje e Vlorës. Ah. I marrës këte. Po greqisht diti? Ja. Vetëm kopela, Po palikari. pak, pak. Pak. Pa di, më thuaj fjalë që di greqisht. Ka, kalimera, kalicera. Apo puise, apo ti përmend. Ja, e, pak, nuk di. Rri gjithë ditën ruan lopët. A lodhesh? Alo, s'ka me të lopë, po vete në shtëpi, ai ka 70 vjet. Po t'jeva do bërë, po e na do lara. Punoni, sa të mira jeni. Dhe jo, di pse punojmë, Ha. nuk duam të kërkojmë fëmijës. Jeni një brez shumë i mirë dhe E, ke një sedër të papar. Pa parë, dhe jo, nuk duam të kërkojmë fëmijës. Fëmija janë me fëmijë, të lodhur, të këputur. Po edhe ju jeni të lodhur. Iku Edhe jeta. ju jeni të Ti kam këputur. japi turkun ato fugoni. Hapi rrugën fugoni, tjera. Hajde më. E ka vendin më fugoni tot. Ka lloj njerëz. Ë, cili fshat është këtu? Këtu është Sëmbet, i thonë Qyla, po këtu i thonë Tabor, Tabor. Tabesit e. E, po qenë ka shumë i bukur. Atje lartë është rezervuari, po lartë pak kështu. Ande kanë shtëpi. Po burrin si e ke njohur? Ai ka qenë drejtorist, ne ishim kasma. Mhm. Ishte të vojtur. Moment, mora me dashuri se s'më doni. Nuk të donin prindër. Për dashuri po pla, po Mirë moment bëre. ishte. Po Mirë bëre për zotin. Ku e takoja? Ku e po takoja? ishim në punë. Në punë. Po, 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 kur rinit bashkë, ku takohesh? Sa ku ishim ashtu? Njëherë e mirë. Njëherë e mirë kur? Kur u martua? U martua. Yyy, kështu që ç'keni bërë ju? E madhe je. Po tani jeni të dy në shtëpi. Të dy, burrë e grua. Ça ore zgjoheni në mëngjes? Kur na del gjumi? Bëni gjë? Një në muaj. Po bëhet mirë. Ja, se, nuk ka. Nuk ka, mbaroi. Dëgjoni. Sa mistrece jam. Po, po ta them dhe këtë, se të kam këtë çupës. Ishin nuse. Mm -hmm. Edhe unë kështu, si po bëj sot që firmet, filluan këto, jo kështu, edhe unë i kështu. Bëni qef sa intra, se pastaj me nder do bëni bythën. Ose do bëni bythën. Ah! Si do ta bën? Bythë s'ke. S'ke bythë. S'ka bythë. S'ka bythë. Po pse mi ça ndodh në pleqëri? Nda ke. Nuk ke fuqi. Ke fuqi. S'ka mu, po s'ka dhe fuqi. Hajde shkojmë tek lopët. Si e kishe emrin? Liri. Liri. O Liri që janë ke fantastike. I dua njerëzit që qeshin. Ka ca njerëz që rrinë shumë. Jo, ashtu s'jam. Ik më që do Jo, ashtu s'jam. Po, ça do marrësh nga kjo jetë? Unë dhe me fëmije. Uh -huh. Në qoftë se fëmija janë, më zënë në njerë që unë qesh. Qesh, po. Dëgjo, ka shumë turistë të huaj këta. Ka, au, au. A ju përshëndesin, ju flasin? Përshëndesin. Janë të mirë. Më, do, më nxorën foto, nga të tash që ta i ka pjedhën në të dinje. Vendos e kështu. E, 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 jo, e të ashtu që. Ah, bravo. Edhe të nxorën foto ku të hodhën? Nuk a di se ku mua dhe. E mo mirë s'ka gjë. E tani. Po pse mos bëhesh e famshme? Me mua do bëhesh e famshme shumë. Ja. Për zotin po. A e ke xheloz burrin? Ja. Asnjëherë nuk është bërë xheloz. Asnjëherë. Sa mirë që shkoni. Ai ka qenë, jo, jo, ka qenë në SMT, mhm. zetorist. Kishte me gra që po nuk u, jo. Zetorist, kush e di të bënte ai. Jo, jo, s'bënte të Aha, po, po, tani. Jo, po ishte kështu se shi me, e shikoj një ti më thashë ke mua. Po spiunonin atëherë, po ama pra po. bënte ai. Edhe dhjet? Po do të nxjerri, po të dyja. Pritë ta vendos mikrofonin këtu. Uau! Ma me gazetare. Më, më, ja, se se ta budalli kjo. Fol ça të doj byca. Jo, jo. Jo, tash jo, se tash budalli kjo. Ja. A të lodhin shumë lopët? Jo, lopët e lodhin. Hmm. Tani e flasim, se tani me që se vure këtë. Tani do flasim seriozisht. Nuk do bëjmë dallavere. Jo, se me që se vure këtë. Lopët të lodhin. Po dhe edhe kënaqesh. Dëgjo tani. Edhe kënaqesh. Edhe kënaqesh. A ka harxhime, po edhe kënaqesh. Për shembull, hm. mishin, ua e fëmijës. E kupton, vinë. Qumështin këto nuk i shet? Jo, ma shet burri në në Përmet. Në Përmet. E. Sa fiton për shembull? Ai në ca njerëz i jep me 1500 se i vjen keq. Po. E ca e me 2000. Pa i shpi se një lopë kam mbatur, 10 pagu, 12 pagu. Shtyjem, e thami që kanë, deri tani kemi patur shëndenë dhe kemi punuar, e kupton? A ke pirë kafe? Kam pirë, po. Kur e pin, sa ora? E pim 5 e gjysëm, 6. 5 e gjysëm. Ja. Pastaj ha mëngjesin? Ha mëngjesin, fillojmë secili punë, njëri një lopë, një lopën, pastaj shkojnë burri shpia qumshi kur ka radhën, kur s'e ka, Merreni vesh me njëri tjetrin. Po, po dhe zihemi. Ça ziheni, ama? Pa budallaqe. Për ça? Pse se preti këtë, se se pramë të? Për gjëra që rregullohen. Ja për të ngrënë, kemi. Keni. Po pse thonë që sot ka, sot kështu, jo më jo, se ai që punon ka. Ai që ka, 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 që punon ka. O ka, na lara. Ai që punon edhe ka. Po dënjë të kulaç, të mineve, nuk ka. Ka, tani po të riumë këtu, ka kush e pres. Presu nga fëmijët. Bravo. Ja, pres. Nga fëmijët pres. Pre, nga fëmijët presu i kam thënë kështu, po, sa jemi të dy, jemi mirë mos çani kokë. Mm -hmm. Pastaj kur është një, mendohuni. Është keq, po, se mbetesh vetëm. E mbetesh vetëm. Po gjerë sot shyqyr zotit. Keni shëndetin. Shyqyr zotit, kam e fëmijët, tre djem e një vajzë, të më rojë sa malet, jam shumë e kënaqur. Nuset i ke të mira? Shumë të mira jam. Bravo. Je dhe ti vjen mirë, se duket që je alegre. E jam. Nuk je nga ato që si e veshur. Jo, jo, se kam unë. Ja. Edhe nëse e vesh të shkurtër. Nuk e kam. Jo, nusja. Le të veshë doj. Bravo të qoftë. Le të jetë le të jetë me tru në kokë. Bravo, po të ketë këtu, nxirre këtë. Më shi sa natyrë të bukur ke. Atje kush është në Mërçka? Në Mërçka Sopoti. Në Mërçka. Mali Sopoti. Sa dua të shkoj atje. Do të kesh një. Kam qenë unë më parë. Më përpara ça bënit atje? Atje vinin një, nga ju andej kullosnin, merrnin bagëtia, për shumë bagëtia. Kooperativa, një kope, Po. dhe, ja. Mbani. Mblidhin bimë gratë, Këto të shisnin. medicinale, e, Sa punonin njerëzit. po çfarë mbani? Për zotin keni një natyrë shumë të bukur. Çohesh në mëngjes me grupo me ajër. E, Ne kemi qesin, kemi keni qesin. qetë. A mendon të largohesh ndonjëherë? Tani, do me me. Pse ma më vjen shumë keq që e kam braktisur fshatin. Dhe jo, nuk ruhet këtë spital s'ka. Po Rrugë s'ka. Këtu në atë fshatin e rrugë s'ka. Për të rinjt nuk është jetë. Për të rinjt nuk është jetë. A më boll tani, pse nuk është për të rinj të jetë? Po s'është se me se do roj ai. Dëgjo, të kesh po me mjafton me i mbjell ato për vete. Edhe mbjell ato, po nuk do për vete do lekun. Ore, unë s'po gjej një djalë në fshat se do martohesha në E, fshat. po në fshat nuk rrihet. Tjetërisht, tjetërisht në fshat nuk rrihet. Pse? Ja. Unë rri. Po s'ka pate rrogë, tani do punosh burrë e grua nuk rron dot. Po patjetër mi ashtu do, po pse mi ti jeton dhe unë s'jetoj dot në fshat? Ke ndryshe Pse ti kwa, të bësh më shumë ti se unë? ke ndryshe kwa atë. Se ke provuar. Po themi tani. Tani s'ke provuar tas. Lirien. E kështë burrin se mos ka shkuar në ndonjë vend ande. Në u vete ai. E shiko çfarë besimi ka, ndërsa tani nuk i lën burrat. Ah. Ku je? Më çoj një foto, më bëj këtë. Dhe jo. Më fal, ti se kështu femrat e sërme janë bërë kua mos më keq. Pse? Tani femrat nuk janë në kundërshtim, po ku vajte, do makinën, do këtë gjëra, ke përparë puputhje, bula budallike. Çfarë të bëjnë? Merr në dorë, shko në dorë, puthe, pastaj s'të dua. Ja, mirë, sa keq është. Po Pse fajin e kanë femrat? Po femra kanë të, çfarë do ai? Po burrat. Po dhe burrat, tani ti, të, ashtu, dali jeta punë, jo makinë, makinë, thu. Pse kishe makinë unë? Më parë, kishim, kishim nga një copë gomar, ku kishim, ku s'kishim. Tani duan për interes, po thua. Nuk të duan për interes, po ashtu është koha, Si është? është kapitalizmi koha. Po koha njerëzit e bëjnë. E, koha një, mirë, mirë, është logjika e njeriut. Ti burrin kur e more, e pe se kishte makina apo kishte lek? S'kishte lek, po lek, po s'kishte fukarenj, ashtu ishin të tërë një, një një ishim. Moj, edhe duhet të ketë, mi të ketë punuar. Pse mi dori ta marr unë të vuaj? Jo, jo, të dy bashkë, Të dy bashkë. të dy bashkë. Të dy. E. Ë, jeta bëhet të dy. Të dy, Nuk po. ka, Është burri duhet të ketë më Jo, jo, shumë. të dy, jo, të jo, dy. të dy njësoj. Po E ne po i prandaj thotë, të them. Ja këto femrat i kanë nxjerr këto, burri duhet të ketë. Po pse dikush Jo, jo, të dy, të dy. Të dy. Ti, unë. duan gjërat e gatshme mi? E, Thotë ma bli makinën ti. se më shkoj lopa. Lopët. Na ikën lopët. Ai ke lopët. Hajde, hajde. Ai ke lopët tani. Po ti djali pse ri kaq serioz? Ja, nuk është i qeshur. E, është gazetar ai. Gazetara. Është gazetari i pashëm, e prandaj. E, më bëre mua ti. A di sa bukur do dalim. Sa e mirë që Do je. dalim të dyja këtu. E. Po për met, më këndo një këngë të për. A, s'di kënga. A, nuk di. Vetëm ashtu di të bësh. E punë. Jo, jo. Se më shikojnë në televizor ai, se dhe budalli që... A jam bërë arra tani apo? Ja, ja, akoma. Për kaq kanë bërë Nëse këto. nëse futen lopët tek oborri i dikujt, a thon gjë? A thonë, të mbaj misht. Me vërtet? Po çfarë? Po, mama, nëse Kush të le, kush të le. Se le? Po se, Si janë njerëzit këtu? se cilin pronë e tyre, po di janë, po. Se cilin pronë e janë. griten? Ja, A jo, po jo, kemi merren shkuar me mirë. llafe? Oh, me llafe, llafe, të tërkanë. Kush Si më, me bare bëjnë, a? kush më parë, kush më pas. Iku, iku. ai. Jo, jo, ai po na djeg, po, o ha! E se më vjen atë tjetër, a, mund keqe. Po pse na ikën ande? Ka pjellë kjo tani dhe nga jo. O, ka! A, të bësh au ty. Edhe mbajnë dieta e Mbaj më dietë tani, A e? mban ndonjëherë dietë? Asnjëherë. Jo, ka, ka karar, çdo gjë. Po, po. Po, po, më ikën lopët ande. E, po, po, do, do ta anë. E, po sa radha, ti a radha. Kështu si me A shiko si pi kafe ti? Edhe ato duan kakao. E, ta hapen si thotë, e, me. Edhe më, edhe më bën një, më bën një, ashtu si, e uaj. E, po ti se, a më theti? Halo! A, jo, ky më tha që do të në Korçë. Në Korçë vini, tha shumë, ne tha. ky. Ne tha, ja. Ja Allah. E, u. Sa bukur, më nuk më ikën nga përmeti, sa bukur. e. Përmeti? Si e ka emrin kjo? Kuqe, kuqe. Kuqe, pa jo tjetra. Lara. Lara. E. Kuqe, afrohen shumë na kuqe. Po qa? Ja, bravo. Kuqe. A, të bësha. Kjo ka pjell? Ka pjell, tani ka pjell. Ka bërë viçe. E, di, di. Si të vjen? Me të sa lekë shi? Unë nuk para shes viça. Unë ja fëmis, ja fëmis. A, ja jep I the fëmis, ma mish. Sa mirë unë si ata hanë mish. Po qa të bëjnë? Edhe unë, edhe ata nuk kurse, atë që kanë. E japin. Dhe më sot qysi zotit, Mi faltë Zoti. Me faltë Zoti fëmijët. Po Lirie, po më gjej ndonjë burrë këtemi. Li po ti e gje vetë burrin me shkollë. Nuk e gjej dot. S'ka burra këtu. Po pse mi me shkollë? Po Ke njeri i mirë. Po njeri po s'ka. Po Ja, kesh. Ke ti një çik shkollë. Unë s'nje. Ke ti një çik tru. E po, po ku ka? Ke ti një çik S'ka këtu, e. familje të mirë. Më po le familjen krijon vetët, po është puna nuk ka. Janë të tërë, jo janë të tërë, shumë janë njerëzit, po s'ka. Ka një ku jashtë, ka një. Ka ardhur e keqe. Ju po e keni pas seriozi se martoheshit, krijonit familje, tani është vështirë. Shumë vështirë. Tani dhe nuk bëjnë fëmijë. Shumë, jo, shumë, shumë, e shumë, ajo është shumë e keqe. Pse nuk? Jo, Kam ka, frikë. ka arritur pasuria tani, që ti të ketë kështu, që unë të kem kështu, e kupton? Është vënë pasuria mbi çdo gjë. A të lumtë. Kanë ikur Ka i vlerat e tjera. Unë di këtë, pasuri është fëmija. Po. Unë kam bërkat, jam kënaqur, po jo, Fëmija, familja. Se fëmija, familja është. Vi fëmija kënaqur. Që dua shtëpi, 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 Bravo. shtëpi. Qanë ke... Qanë ke një ti. A t'u bë qefi që më takove? Shumë, Edhe mua. shumë bro. Tani hapin që Facebookun të tregoj unë ku do shohësh veten. Ku ta shoh? Ja do ta tregoj unë. O, po, po, mos e një televizor, e. Televizori, O, le, telefon. le, A shef TikTok? e kam TikTok unë s'di. TikTok unë si. Ama sa aty qa zdarë. Se mos e ra, Bravo. se mos, më fal. Se mos, se ato që thamë para kësaja. Se Ti bu- dhe ti nuk i tash. E po, unë po mos, mos dëgjova. Mos dëgjova. Hape, hape të tregoj unë ku të më shohësh. A ke internet? Ka. Na, shikoj këtu. Po duhet më kesh para me Liria. Kam, kam, kam e shumë. Habere fshati. Oho, Më ke parë? ja, Wow, po i vetmi njerëz e shkruan, ë? Bravo. Po, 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 po. Më shi që ja bere fshati. Këtu do dalësh edhe ti e të gjithë. Do kënaqesh aty. Po, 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 le. Një këngë të Vaskë Curit, opër, me që. Oj, Më thë një këngë të... a, s'di këngë. Shi ca pamje të bukur kemi Lirie. Le, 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 plot, Koe. plot, plot. Sa bukur kjo shtëpia këtu kush e ka? E ka një fshata. A i shesin shtëpit këtu? Shesin anë i fshat janë e ka Këtu, shitur. këtu dua unë. Jo, jo, këtu jo. Këtu s'digje, mos dhe kini. Nuk shesin. Nuk Okej. digje, nuk digje. Ajo shtëpia aty njërë shumë e bukur. E, mirë. E ka bërë aty, e ka dendur djali me nusi. Vetëm zonja me lopë. Me lopë, si po jam me dhe ajo, Edhe ajo me lopë. me lopë. Që bëj, Gratë kujdesen për lopët. ne të moshuarat. Po. Të ratë, Të rind, po të nuse ka që dalin me lopën? ka ato që janë këtu të dalin, pa, radhë, Rradha, nuk se të radhë. Po s'ka, jo. të përqafoj. rrofsh, Faleminderit. rrofsh edhe ti, Të paça sa malet mbarësi në jetë, në familjen tënde, në o punë. Zot, në të tëra. Në të gjitha. Shëndet, edhe ky bashk. E meritoj, e? Bravo, Jam e mirë. shumë e mirë. Nuk jam kështu Shumë, llapazan. ja, shumë e mirë. Hajde, put. Se i thonë në greqisht? E nuk e di ta. E, Ja. E, ja, po. Dhe ta marrë këtë se të dëgjoj se Ose- çfarë flet me burrin. E, pa te. Edhe ti dëgjoj të gjithë. Na, këto që më vë këtu çka, po ato po para mos dini. Këto i kapëm, po dhe ato para i kapëm. I kape? Ne, unë i kam qef njerëzit që flasin troç. Po ma dhe ca gjëra, po Tani, ca gjëra më ujke. nga një herë në muaj bëhet e dyti. Hajde, hajde. Ja, dhe zonja tjetër me lopën. Pafshim, shëndet gjithë mira. Këto pamje janë kur vjen nga në përmet, zonja që punojnë, burrat që janë në tokat bujqësore, gjelbërim, lule nga do, male të bukura. Lopë sa më shumë, dele, dhi, dje kam mjel dhitë. I mola dhitë dje, më thuaj bravo. Pap, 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 qumështin më të mirë mora. U knaqa. Ma bëjnë që me dorë tani, më puth një, më puth një. Ajde ja. Edhe unë.